Akademiku dhe profesori Artan Fuga kanë mbajtur një bisedë në Shtëpinë e Europës në Tiranë me temën Barazia mes burrit dhe gruas, identitet apo komplementaritet, pornokracia në mendimin e Prudonit. Vetë tema merr shkas nga libri i tij më i fundit Zbulimi i Erosit në Antikitet, një arkeologji e dashurisë. Për konceptin e pornografisë, ai vjen me një problem qendror. Në martesë burri me gruan janë barabartë, padyshim. Problemi filozofik vjen në momentin kur ne konsiderojmë konceptin e barazisë. Çdo më thën barazi. Sepse barazia ka dy mundësi interpretimi, thot Prudoni. Mundësi e parë, identitet. Burri dhe gruaja janë identik. Mundësi e dytë e interpretimit të kësaj marrëdhënie barazie është që burri me gruan vërtet janë barabartë, po nuk janë identik, janë komplementar. Janë ekuivalent. Dhe pikërisht për këtë konceptin e dytë ai sulmohet rrugë. Ndërsa solli në vëmendje sulmet që u bën Pierre Joseph Proudhon nga Perandoria dhe Marksi, kur Proudhoni paralajmëroi se proletariati nuk do ta emanciponte gruan, akademiku Fuga u ndal edhe mbi konceptin e demokracisë. Gruaja është garantia e shenjtërisë të familjes dhe këtu edhe shenjtërisë të shoqërisë. Bile e thot Proudhoni, koncepti demokracisë vjen nga dalja e gruas në hapësirën e familjes, sepse gruaja moderon pushtetin e burrit. Dhe ai thot, në vend që unë të kërkoj barazin në formën e identitetit, pra ta kthej gruan në burr, gjë që do të shkatonte dhe gruan, do të shkatonte dhe burrin, do të shkatonte dhe familjen, do të shkatonte dhe fëmijët, unë do të isha që të krijohen kushte të tilla që secila nga këto pjesë të familjes, nga këto dy anë të qenies androgjine njerëzore, të lulzojnë të dy. Libri i ri i Fugës merr në shqyrtim Erosin në disa rrafshe, nisur nga Agostia e Platonit dhe mendimi i Sokratit.